Ka të thotë të gjitha stimulime që mund të bën janë nivelit njerëzor. Apo edhe për atë që i besojmë atë stimulimi, për aq vëm. Sa nuk i besojmë, largohemi atë. Prandaj edhe sot për shembull, pse ka rënë niveli i mësimit në shkollat tona? Pse ka rënë? Jemi dëgjuar se ka rënë. Madje ishte një studim paradokue pa ta lexuar, domethënë edhe gjeneratët e kësaj kohe të studentave nuk premtojnë shkencëtar të ardhshëm. Premtojnë diplomum, po. Ama diplomum edhe shkencëtar dallon rëndësisht. Andaj mësohet maksimalisht mësohet në kuadër të plan programit për ta marrë notë. Ose edhe më tepër se ka sa karane për shkollat e mesme e dini, sa kara edhe këtu edhe çdo kund karani vili mësimit. Për çfarë arsye? Për shkak se stimulimi i jashtëm kara fatkesisht. Pse? Për shembull, ai që ka ardhur me mësu për punësim, po është se punësimi nuk po bëhet në bazë shkollimit apo, por në shëmisë ose bëhet në baza të tjera e para. E dyta, për shembull, krye shkollë në fund e kanë një rrugë minimale që thjesht një punëtor dikun tjetër pa shkollë merr më shumë se ti. Andaj nuk stimulon, materialisht nuk stimulosh. Materialisht nuk ka stimulim. Gjithashtu në rrafshin e punësimit nuk ka stimulim. Atëherë çka më stimulon? Ne i themi se në qovë se ki besimin Zotin dhe Allahu Gjallahu Ala ty të ka bërë që ti me këtë sudim që po e bënë nesër të ndimën kësë shëqëria askush më së paguft, Allahu të pagun nuk ta umë, Allahu mundin shiko këto shpreje vetë dhe tiju të nglojnë bukur për çdo njeri që është ishgënyur me ketë ata që i ka për rrëth andaj nesi musliman nuk presim mirë njojnë e askujt nuk presim lavdatët e askujt ne punojmë për hirë Zotit. Për shkak se Allahu na ka obliguar ti bëjna mirë vënë ton. Na për çfarë e bëjmë? Në çoftë se vihesh problemi, në kuptim njerëzor, po kemi nevojë për të, çdo kush po në rrugë bën, por nuk e kushtojmë kontributin për vendin ton nga aspekti material ose i punësimit. Këto dallime. Andaj një mësimtar e kupton se sa më tepër ai mëson fizik, biologji, kimi, ekonomi, lan çfarë i mëson lan tjera, matematik, shqip, sa më tepër ai mëson dhe mësimi nesër e bën më efikas në shoqërinë e tij. Dhe duke u bën i dobishëm për njerëz, bëhet i dashur tek Allahu, ai bën këtë punë atë. Edhe nuk i duhet asnjë stimulim tjetër. Pse? Nga se Muhamedi asum ka thonë. Muhamedi asum ka thonë, "Khairukum anfa'ukum lin-nas." Më i miri për juve është ai që më shumë të njerëzve u bën dobi. Andaj besimtari është në këtë garë që të bëhet më i miri tek Zoti, duke i bën më shumë të mirë njerëzve.